Vota mi qu në Serbi, te ky, te Vučići. E po, e vota qytetarëve ja kish lënë në llokmat në A krye. po, a, Po, baba, Vučić ja tash e une. kish pas me A dhënë një votu. shkon ndihmoj ti. Ja, ja, ja. Se ata leqi jo nërë kanë votu, po e mbajnë gjysën e popullit këtu, materialisht. Po. E këta gërnash, këta idiote, i Brishkinës, një Pishkinës, ai muti Valonja, që shmuti ka emnin. Të dashur miq, jam këtu me zonjën më të mirë të shehrit. Përshëndetje. Sot po shoh që i ka këshe ma disponueshëm. Sot më një teme më e disponumje jem. Kur e nënshkru marrëveshja Kumanoves, që shokon gëzimi pa kufi, edhe kjo sot. Të ishin konë që ky Lubomiri e kish pru Serbinë të Skënderbeu. Mbajen mend. Kjo është fitore kombëtare. Mbajen mend. Edhe unë e preferoj që edhe 10 vjet duhet, edhe 10 vjet mi stabilizua si. Albin mo nona nuk lind. Jo s'lind ma, ja. Ky po qa është ta e kish milionum. Po çaj demon. Po, e kish bërë Edhe ti. Majmon. Ja, i gare po bëna. Ngam. Po, Allah, qa e çfarë thua? mendimi ki për ata që theke unë luftën e kam direkt me Albin Kurtin, nuk e kam me listën serbe. Ata mi qu në Serbi, te ky, te Vučići. E po, e vota qytetarëve ja kish lënë në llokmat në A krye. po, a, Po, baba, Vučić ja tash e une. kish pas me A dhënë një votu. shkon ndihmoj ti. Ja, ja, ja. Masi pas kanë. Unë ti e kanë ajo gruaja e parë që ke thënë Albin Kurti do të jetë Albin Kurti në milion një herë lind. Diamanti i kombit është, mbajen mend. Jo, unë e që po thom, po krejt edhe mediat ndërkombëtare, E vërtet. ki pa, gjithë personat që kanë kontaktu me të, ajo është gjeni burr. Pik. Edhe një herë 100 vjet mundet me linda si. Kjo është Hasan Prishtina i dytë, po për kohën 21, shekullin 21. Po. E, qa me thonë? Mbyll goja urime. Urime gjitha të mira. Kjo është fitore kombëtare, mbajeni në mend. Faleminderit edhe prej mërgimtarëve, po ata janë vendas tonë, Po burr. normal ato në shtëpi vet kanë Në shtëpi vet, edhe prom thanë, jo, po ti shtëpi tonë dhe burri i ardh, ti po voton për shtet. Se pi thojnë këtë veçar, ato janë në shtëpi vet vlla. Ai, ndëgjë, ai e ka punën, e ka shtetin e vet, edhe për shtet. Se ata leqi jo nërë kanë votu, po e mbajnë gjysën e popullit këtu, materialisht. Po. E këta gërnash, këta idiote, i Brishkinës, një Pishkinës, ai muti Valonja, që shmuti ka emnin. Po. Ai idioti. Që? Është turp kur jo thojnë gërnaqa, kur jo thojnë E që kush ke më gërna, ta shef dhe me bo gërnaçi, du mi ja ble do fylla mi ja u qu, fiu, dhe të fyllaven. Ah, që tjetër, E vërtet? që ka mbet tjetër. Allah hile ai e gëzu që ka shumë se koron që jam gëzu. Shi, ti je gëzu ma shumë se une, kur e në kurës. Po Une valla ka njet, shpirt gëzu njet, po ti shpirti, to shpirti, shpirti jam është ku ma sheti mu, që mu ka gëzu zemra. Qëre, qëre, Je, dhe se kështë qëre. Urime gjitha të mirat, jetë gjatë, e shëndet Albin Kurti se ju shterzoni bu. Unë e thash edhe për një 20 vjet Albini s'ka men shumë. Unë e pithom 10, ball. E, Se edhe Allah, ai e do cila, me kushu. ko cila parti politike të dhemt? Mu Të më dhemt dhemt? Lidhja Demokratike që as 13% me Jo, 20 dol. Lidhja, ajo ditë, se Lidhja, qyre ky Gagica, ai themelusi LDK-s është, Po. ai pi fol drejtën, se e kanë vëros LDK-n. Qyre, partia e parë është, mundesh me ja më hu, Po. po çka kanë bu kush ardh, djali Lubomiri, Lubomir është këty. Ej, de, kush mundi je? Po Isa Mustafa i ka pru. Isa Mustafa e ka vëros LDK-n. Se ai me kësi, Fatmir Lima s'e kaloj as pragin. Ai Mo bojleri, bojleri vlla. Se bojleri? Edhe don me i shku bojleri burr. Bojleri. Edhe mo dhem të PDK-ja. Veç mo dhim të pangjia. Ramush. Oh! Ah, Ani mëre me men. Po dje po thot doj mi bo asi doj mi bo partin mu bo prap koalicion. 7% Ramushi Jo, o rrit. Po tash djen, që tash me diaspor kur ngjehen, fërc fërc fërc. Bje Ramushi, ja? Normal. Asaj së ko me kalu pragin, a? Pa çfarë prage më Oh, re. qyqja, ona. Veç une, Mja nisa me kajt pi që ta është. jo, ata dhe të vajtoni, dhe për jetë mos kanë mi paqa. Albini më pëlqej, tha 4 ditë e 4 net do të ketë vitri, si vjet. Jo, mo, prom ke viti ri, mo, Jo, për mu prom, keq, na mo. prom këtë familjarisht kena festu, ti më lidhë me bia. Kret veç baba Dimri që s'ke se tha ish kanë të la, tha e ju kish pas në luje, tha se ish kanë në rryma. Tha kish pas në kupatil. Qyre, Kjo fitore, fitore, fitore dhe bindshëm. Këtu është falemderon qytetarët, vetëdija u ngrit. U ngrit, e kanë pa, këta çka kanë bo këta 8 muj, qyre, ma shumë ja bon vetit. Ja kanë bo, vaj, po, vaj, do këtë sehiret e Shkupit i kishin jo, zonë jo, krejt. Jo, sehiret, sehiret e Albin Kurtit. Po. T'i qiti poshtë. Piu, E valla i qiti, i qiti. Ngam, o i rrushe, ta ha zemrën, ishalla more Zot, edhe mas 20 vjete, qështu kina me fol qëto. E jo të dashët. Po, ma 20 vjetë unë si jam, bo. Qysh më si e, po ti dama sikur po, ti. Po dama, ai, ai, ai idioti nelt pa çon telegramin. Jo, valla e kom korruptu.